Do të vazhdojmë tani me një informacion nga sporti vendor. RTK e ka siguruar të drejtën ekskluzive të transmitimit të ndeshjeve finale të play-offit për Superligën e volejbolit. Sonte në orën 25:15 niset dhe dueli par me Spejës dhe Lubotenit. Në lidhje të drejtë për drejtë kemi kolegun nga redaksia e sportit, Skifter Blakaj. Përshëndetje Skifter, dhe na thuaj a mund të na japësh më shumë informacione për këtë ndeshje dhe të tjera të cilat do të zhvillohen në kuadër të Superligës së volejbollit. Mirëmbrëma, përshëndetje edhe për ju në studio edhe për shikuesit e televizionit të Kosovës, siç e përmendët, pra programi sportit në Radio Televizionin e Kosovës e ka siguruar të drejtën ekskluzive për transmetimin e ndeshjeve të play-offit të Superligës së volejbollit në të dyja konkurrencat. Kjo seri e ndeshjeve finale filloi mbrëm me duelin në mes të dritës Gjilanit dhe skuadrës Fair Volley nga Ferizaj. Këto dy ekipe ishin përballur edhe në kuadrë të Kupës së Kosovës, finales së Kupës së Kosovës, që gjithashtu transmetua drejt për drejt në televizionin e Kosovës, ku pas një ndeshje interesante dhe me shumë kthesa triumfoi drita me rezultat 3-2. Ndërkohë, mbrëm në ndeshin që u transmitua drejt për drejt në RTK 1 nga palestra Bashkim Selishtra në Gjilan, drita ishte pa kompromis dhe duke shfrytzuar një hutite skuadra kundërshtare, fitoi ndeshin me rezultat të pastër 3-0 në sete. Ndeshja dytë që mund të jetë edhe përcaktuese për fituesin e këtij edicioni, do të zhvillohet të enjtën që po vjen me fillim në orën 25:15 në Ferizaj dhe adhuruesit e volejbollit do të kenë mundësi ta përcjellin në transmetim të drejt për drejt në kanalin e 4 të Radio Televizionit të Kosovës. Ndërkohë, sonte, me fillim në orën 25:10, starton seria finale e ndeshjeve të play-offit në konkurencën e meshkujve me skuadrës Pejës dhe Lubotenit nga Ferizaj. Peja pas triumfit në Kupën e Kosovës dëshiron që edhe si vjet të embroj fronin edhe në garat kampionale duke i fituar të dyja trofejt, ndërko skuadra e Lubotenit që dorë në zemër konsiderot si një outsider do të mundohet që të befasoj Pejën. Duhet të themi, derisa jemi të këto transmitimet e sportit vendor në Radio Televizionin e Kosovës, ndeshja e dytë në mes të tyre dy skuadrave do të zhvillohet të mërkurën në Ferizaj me fillim në orën 25:10. Ndërkohë, po të njëjtën ditë, pra të mërkurën që po vjen me fillim në orën 17:15, Radio Televizioni i Kosovës do të transmetoj drejt për drejt finalen e Kupës së Kosovës në futsal, pra për adhuruesit e këtij sporti të bukur të palestrës. Skifter, faleminderit për këtë përmbledhje informacionesh nga sporti.